Grabitje e përgjakshme në Tiranë, maskat hynë në shtëpinë e një biznesmeni duke plagosur me armë atë bashkë me gruan. Agresorët i shpëtojnë policisë. Spak nisetimin për koncesionin e sterilizimit merret në pyetje mjeku që denoncoi çmimet e ndryshme për pajisjet kirurgjikale. Majoranca dhe opozita përplasen për lobimet në SBA, PS i kërkon Bashës të tregojë financimet e dyshimta, PD i kujton Ramës foton me Obamën. Kryeministri Rama nis vizitën e parë si drejtuesi i presidencës OSBE-s, takohet me udhëheqësit e Ukrainës, nesër viziton zonat e konfliktit. Presidenti Thaçi mandaton Albin Kurti si kryeminist të Kosovës, lideri vetëvendosjes ka 15 ditë kohë për krijimin e qeverisë, vijon negociatat me LDK-n. Të nderuar zonja dhe zotrin, përshëndetje, mirë se erdhët në edicionin informativ të orës 15 këtu në televizionin kombëtar Vizion Plus. Persona të maskuar dhe të armatosur plagosën me armë zjarri 2 bashkëshort në vilën e tyre në Allias. Autorët që besohet se kanë qenë 3 hynë për të grabitur, por u përballën me rezistencën e të zotëve të shtëpisë. Pasi që luan drejt tyre me pistolet, ata u larguan me shpejtësi, duke i shpëtuar policisë. Një çift bashkëshortësh mbeten të plagosur me armë zjarri mbrëmjen e të dielës në vilën e tyre në Allias, pas tentativës së grabitjes nga persona të armatosur dhe të maskuar. Ngjarja ndodhi në rrugën Njazi Meka, në vilën e Petrit dhe afër Lazës. Familja jetonte në katin e dytë, pasi i pari shërben si biznes fur buke. Sipas informacioneve të policisë, autorët hynë nga pjesa e pasme e ndërtesës. Ishte vajza e familjes ajo që dëgjoi zhurmë dhe lajmëroi prindrit. Në momentin që Petrit Laze doli në korridor, njëri nga autorët i drejtoi pistoletën duke i qelluar në bark. E plagosur mbeti gjithashtu edhe bashkëshortja, e cila pasi dëgjoi të shtëna doli jashtë. Burrë e grua u transportuan me urgjencë në spital dhe tashmë janë jashtë rrezikut për jetën. Ndërkohë fqinj të familjes treguan momentet kur dëgjuan të shtënat e pistoletës. Po ngjova, tu e kam shtëpi. Edhe dola aty pash policinë. A duhet të marrin dënimin e merituar. Njerë punëtor, halë vetë, putë vetë. Shumë i mirësh, për ne. Dyshohet se autorët mund të jenë të njohur të familjes Laze. Kjo pasi rezulton se ata kanë pasur informacion të sakt për pjesën ku ishin vendosur kamerat e sigurisë dhe sistemi alarmit, të cilat kanë arritur t'i shmangin. Vajza 17 vjeçare i ka thënë policisë se autorët kanë qenë 3, 2 hynë në shtëpi, ndërsa një tjetër i priste jashtë me makinë, me të cilën edhe u larguan. Uniformat blu kanë marrë në pyetje disa persona, por ende nuk është bërë i mundur identifikimi i grabitësve. Mjeku urolog Artan Koni ka dëshmuar sot në strukturën e posaçme kundër korrupsionit për koncesionin e sterilizimit. Prokurorët kanë nisur hetimet pas denoncimit të depozituar nga nisma thurje. Në ditët në vijim pritet të merren në pyetje dhe zyrtar e ish zyrtar të Ministrisë së Shëndetësisë. Prokuroria e posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit ka nisur hetimet për koncesionin e sterilizimit. Pas padisë depozituar nga nisma thurje, prokurorët kanë thirrur këtë të hënë për të dëshmuar mjekun urolog Artan Koni. Ai u thirr në cilësinë e një personi që ka dieni, pasi është pjesë edhe e grupit që ka depozituar padin. Pas përfundimit të dëshmisë, mjeku Koni ka sqaruar përpara mediave se ka dhënë detaje për koncesionin, por duke mos pranuar t'i bëjë ato publike. Kemi dyshime që është koncesion korruptiv, mbetet tani ta vlerësoj prokuroria a ka baza, a është vërtet një koncesion korruptiv dhe cilët janë fajtorët nëse ka. Dhe baza kryesore është llogaria, janë kostot ekonomike. Një koncesion që është për të cilin paguajmë 17 milionë euro në vit, por ndërkohë që vetëm për një set kirurgjikal neve kostona del 2.4 euro, ne koncesionin i paguajmë 190 euro. Kjo është baza e këtyre dyshimeve që kemi ne. Hetimi i parë për koncesionin e sterilizimit është bërë nga Prokuroria e Tiranës, e cila më pas e ka pushuar çështjen. Në ditët në vijim, pritet që SPAK të marrë në pyetje edhe persona të tjerë që kanë hartuar edhe kontratën e këtij koncesioni.
Kreu I delegacionit Bashkimit Evropian Luigi Soreka u bëri thirrje partive politike të ulen në dialog për hir të integrimit. Diplomati theksoi se të gjithë duhet punojnë për një qëllim që Shqipëria të jetë e përgatitur për të merituar hapjen e negociatave. Ambasadori I Bashkimit Evropian Luigi Soreka ka vënë theksin tek rëndësia që ka dialogu politik për rezultate pozitive në procesin e integrimit. Gjatë ceremonisë organizuar për presidencën kroate të Këshillit BE-s, ambasadori Soreka deklaroi se prioritetet për integrimin mbeten të njëjta. Krijimi I institucioneve të reja të drejtësisë, ngritja e gjykatës kushtetuese, miratimi I akteve nënligjore të mbetura për mbrojtjen e pakicave e miratimi I reformës zgjedhore. Për këtë nevojitet një dialog konstruktiv midis të gjitha partive politike. Gatishmëria e tyre për të bashkuar në dobi dhe interes të gjithë shqiptarëve është thelbësore për të ardhmen europiane të Shqipërisë. Nuk ka mbetur edhe shumë kohë para piketave të ndryshme të pranverës. Do të ishte gabim për Shqipërinë që të mos përqendrohej për të bërë gjithçka që vendi mund të bëjë gjatë muajve të ardhshëm për të paraqitur plotësisht I përgatitur. Komisioni Evropian po punon për metodologjinë e do të paraqesë një propozim për procesin e zgjerimit brenda pak javëve. Për këtë arsye, presidenca kroate do të jetë vendimtare për Shqipërinë dhe hapjen e negociatave për antarësim. Presidenca kroate do të vazhdojë të bëjë punën e saj për një politikë të besueshme dhe efektive të zgjerimit. Nga ana tjetër, vendet anëtare të Bashkimit Evropian ishin ndër të parat që erdhën në ndihmë Shqipërisë pas tërmetit të 26 nëntorit dhe në 17 shkurt do të zhvillohet në Bruksel konferenca e donatorëve për të ndihmuar në procesin e rindërtimit. Ashtu siç kishte parlemruar Edi Rama e nisi nga Ukraina misionin si kryetar I OSBE-s. Shefi I qeverisë u takua me ministrin e jashtëm Vadim Pristajko, të cilin e siguroi se do të bënte çdo përpjekje për një armpushim të qëndrueshëm me Rusinë. Rama nënvizoi se ky konflikt po prodhon viktima civile, çka është e papranueshme. Në vizitën e parë në Ukrainë si kryetari I OSBE-s, kryeministri Edi Rama përcaktoi si të domosdoshme ndihmën ndaj civilëve të prekur nga konflikti 6 vjeçar mes Ukrainës dhe Rusisë. Në konferencën e përbashkët me ministrin e jashtëm të Ukrainës, Vadim Pristajko, fokusi I kreut të qeverisë ishte arritja një paqeje të qëndrueshme për të mos shkaktuar viktima të tjera të pafajshme. Do të bëj maksimumin për të siguruar respektimin e parimeve të OSBE dhe të inkurajoj marrëveshjet e Minskut duke mbështetur përpjekjet e grupit tripalësh të kontaktit si dhe procesin e formatit të Normandisë. Do të punojmë për të garantuar ndalimin e të shtonave dhe një armpushim të qëndrueshëm. Është jetik për jetën e njerëzve. Ky konflikt mund të vazhdojë të prodhojë viktima civile dhe kjo është e papranueshme. Kjo duhet të ndalet. Në bisedën me kryeministrin e Shqipërisë prekëm disa sfida, përfshirë marrëdhëniet me Federatën Ruse, konfigurimin politik dhe çështjen e Krimes. Të gjitha këto çështje janë diskutuar edhe me kolegët e Bashkimit Evropian. Besoj këtë vit do të kemi mjaft suksese edhe në marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Ukrainës. Një ditë para vizitës të zonat e konfliktit, kryeministri Edi Rama u angazhuar për rritje të burimeve njerëzore dhe financiare për misionin special të monitorimit të OSBE-s në lindje të Ukrainës. Kontributi I misionit posaçëm është unik për të ulur tensione dhe për të nxitur paqen. Është e nevojshme ta mbështesim me një buxhet solid për të siguruar që ky proces monitorimit vijojë e të bëjë punën më mirë duke e mbështetur atë edhe me teknologji. Shpresoj që moti do të na lejojë ta përfundojmë këtë vizitë drejt Ukrainës lindore, ku dua të shoh personalisht situatën e sigurisë, atë humanitare, si dhe ndikimin praktik në terren. Agjenda e takimeve të kryetarit të OSBE-s vazhdoi me kryeministrin, presidentin dhe kryetarin e parlamentit të Ukrainës, me fokus forcimin e marrëdhënieve me OSBE-n dhe kontributin në zgjidhjen e krizës. Presidenti Thaçi mandatoi sot Albin Kurtin si kryeministër të ri të Kosovës. Nga ky moment, lideri I vetëvendosjes ka 15 ditë kohë për të finalizuar marrëveshjen me LDK-n për qeverinë e re. Kurti ndërkohë deklaroi se do të vijojë negociatat me Isa Mustafën. 3 muaj pas zgjedhjeve të 6 tetorit, tashmë Albin Kurti është zyrtarisht kandidati për kryeministrin e ardhshëm të Kosovës. Pa humbur kohë, presidenti Hashim Thaçi, pasi ka marrë propozimin e lëvizjes vetëvendosje me emrin e kreut të saj Albin Kurti, ka firmosur dekretin dhe më pas ja ka përcjell kuvendit. Ky është një hap shumë I rëndësishëm për krijimin e institucioneve të reja dhe nga sot fillon edhe rrjedhja e afatit kushtetues për formimin e qeverisë së Republikës së Kosovës. Ndonë se kreu I shtetit e ftoi në zyrën e tij Albin Kurti në mesditë, ky I fundit nuk u paraqit, por u mjaftua vetëm me procedurë shkresore. Ky nominim vjen në kohën kur ende mungon marrëveshja mes vetëvendosjes dhe LDK-s për koalicionin.
Albin Kurti ka bërë të ditur se do të vazhdoj negociatat me Isa Mustafën. Ne sot po e dërgojmë propozimin ton me shkresë të presidentit. Ne nuk e kemi pranuar propozimin e fundit të drejtuesve të LDK-s, por jemi treguar shumë të gatshëm për takime të mëtejme me synim gjetjen e alternativave tjera që do të ishin të pranueshme për të dy palët. Kryu i vetëvendosjes është treguar i prerë se nuk do të pranohet oferta e fundit e lidhjes demokratike të Kosovës. E theksoj përsëri, nuk mund të kthehemi në të kaluarën. Nuk mund të kthehemi në vitin 2019. Ata se kanë pranuar propozimin ton të fundit. Ndonë se ndryshe nga dakordimi, nuk e trajtuan fare në Këshillin e tyre të përgjithshëm. Qëndrimi se takohemi vetëm për ceremoninë e nënshkrimit të marrëveshjes, pra qasja merre ose lëre, do të thotë lëre. Për të marrë detyrën, kandidati për kryeministër duhet të sigurojë votat e 61 deputetëve dhe brenda 15 ditëve duhet të formojë qeverinë e re. Në të kundërt, presidenti cakton një kandidat tjetër. Zyrtarët e lartë amerikanë ndërmjetësuan sot nënshkrimin e një marrëveshjeje midis Kosovës dhe Serbisë për rihapjen e linjës ajrore Prishtinë-Beograd. Dokumenti u nënshkrua nga zyrtarët kosovar dhe serb në praninë e ambasadorit Richard Grenell në Berlin, një herësh i dërguar i posaçëm i presidentit amerikan Donald Trump për bisedime Kosovë-Serbi. Në takimin ishte edhe këshilltari për siguri kombëtare Robert O'Brien. Ambasadori Grenell shkroi në rrjetet sociale se presidenti amerikan Donald Trump edhe një herë tjetër mundsoi një fitore historike. Kosova dhe Serbia sot nënshkruan një marrëveshje për të vendosur fluturimin e parë në mes Prishtinës dhe Beogradit në 21 vjet. Kjo marrëveshje u mirëprit edhe nga liderët politik në Kosovë, si dhe nga sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg. Ashtu si në fundjavë dhe sot 10 prindër kanë çuar fëmijët në urgjencën e pediatrisë në QSUT, por atyre ju është dashur të presin disa orë në radhë për shkak të fluksit që po përballohej nga vetëm 2 mjek. Kjo javë ka filluar me fluks të madh vizitash në urgjencën e pediatrisë në QSUT, ku prindërve duhet të presin disa orë që të marrin ndihmën mjekësore për fëmijët. Prindërit ankohen se gjithë fluksi po përballohet nga 2 mjek, duke shtuar orët e pritjes në radhë. 111 është dhe unë kam 156 me fëmijën 40 në krah. Si i bëhet, çfarë shërbimi ka këtu? Me 2 mjek që janë aty, janë as janë 2. Me një fëmijë një doktor mund të ri 1 orë brenda. Po bëjmë ja 3 orë po që po presim, ka shumë fluks, ka shumë fëmijë me viroza, me koll. E kam gocë me të vjedha, me temperaturën 40. Tani të presim radhën, ku të na vi radha, të futemi dhe neve. Numri e tregon që ka fluks. Po duket që nga ndryshimi i motit të ftohtit, ambienti ndotur, ka ndikuar. Disa prej fëmijëve janë vaksinuar për t'i paraprirë kësaj situate, ndërsa ka edhe nga ata prindër që kanë refuzuar për shkak të frikës nga efektet anësore. Jo, për të vaksinuar nuk e kemi vaksinuar, se kemi pak me raku vaksinat. Vetëm fundjavën që kaloi, urgjenca e pediatrisë trajtoi 300 raste. Pak ditë më parë, Ministria e Shëndetësisë u bëri apel qytetarëve të Tiranës që të mos i drejtohen vetëm QSUT-s, por edhe 3 poliklinikave të cilat e ofrojnë këtë shërbim 24 orë me mjek specialist, pikërisht për të shmangur radhët. Pas Vlorës, qeveria hap garën për parkun e dytë fotovoltaik që pritet të ndërtohet në zonën e Karavastas. Projekti me vlerë 100 milion euro synon të prodhojë 140 megawatt energji, gjysmën e të cilës shteti do ta blejë për 15 vite me radhë. Dhe gjitha këto janë element teknik shumë. Ende pa u mbyllur kontrata për parkun e parë fotovoltaik në Vlorë, Ministria e Energjisë ka hapur këtë të hëngarën për ndërtimin e parkut të dytë në zonën e Karavastas. Ministria Belinda Balluku tha se ky projekt ka vlerën e 100 milion eurove, ndërsa parashikohet të shtrihet në një sipërfaqe prej 198 hektarë në Bashkinë e Fierit. Parku fotovoltaik i Karavastas është parku më i madh fotovoltaik i ndërtuar, pra i planizuar për të ndërtuar në vend, me 140 megawatt. Ky është një kapacitet i cili është ndarë në 70 megawatt për prodhim dhe shitje në treg të lirë, ndërkohë 70 megawatt nën çmimin e rregulluar ose ndryshe njohur PPA. Kemi dalur në këtë shifër 55 euro, që është shifra e incentivimit më e ulët historikisht.
Ministri ftoi të gjithë investitorët të bëjnë pjesë garës deri në 16 mars, kohë kur pranohen aplikimet. Investitori i cili do të jetë fitues do të ketë një informacion të plot teknik për kriteret e vlerësimit. Duke nisur që sot numërojmë 54 ditë të lëna në dispozicion të investitorëve për të tërhequr, për të blerë në Vizoj, pasi ky dokumentacion blet, ashtu sipas rregullit, për të blerë dokumentacionin dhe për të kryer të gjithë veprimtarinë që atyre i duhet. Në vitin 2018, Ministria e Energjisë shpalli fituese kompaninë Indian Power për ndërtimin e parkut të parë fotovoltaik në Akërni të Vlorës, por që nga ajo kohë deri më sot, Ministria ende nuk ka lidhur kontratën me investitorin, duke krijuar dhe përplasje me Sekretariatin Evropian të Energjisë në Vjenë. Majoranca është e bindur se Lulzim Basha loboi në SBA me para të dyshimta, duke i kërkuar atij të tregojë të vërtetën e financimeve. Por nga Celia Blu reaguan duke nënvizuar se Rama pagoi $80.000 për një foto me ish-presidentin amerikan Barack Obama. Një ditë më parë, gazeta gjermane Bild, e cila është mbështetur një pjesë e mirë e aksionit opozitar, për shkak të publikimit të përgjimeve të dosjes 339 dhe 184, publikoi një shkrim për kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha. Në këtë shkrim theksoi se lideri i opozitës i ka paguar lobistit Nick Muzin $675.000. E tani është në vështirësi për të shpjeguar shumën dhe origjinën e këtyre parave. Megjithatë, vetëm pak orë pas publikimit, shkrimi u hoq nga faqja zyrtare pas një shpjegim, edhe pse ekziston në faqen e Bild në rrjetin social Facebook. Nga ana tjetër, edhe pse shkrimi u hoq, emri i Bild mjaftoi që skena politike të përfshihej nga akuzat. Numri 2 i Partisë Socialiste Tauland Balla theksoi se Partia Demokratike duhet të tregojë të vërtetën për financimet. Pse është një intensifikim i vëmendjes së mediave mëdha botërore për këtë çështje është pandushkueshmëria. Ne gjithë e dimë që para pak ditësh është publikuar një vendim gjykate, sikurse shkruan The Times, e cila i dha pandëshkueshmëri Lulzim Bashës për një çështje që është e qartë si drita e diellit. Pak orë më vonë ju kundërpërgjigj Partia Demokratike, e cila i kujtoi socialistëve historinë e fotos së Edi Ramës, aso kohë lideri i opozitës, me presidentin Barack Obama. 3 persona janë përgjegjës për foton e Edi Ramës me Barack Obama, e cila u krye nëpërmjet një kontributit palishëm prej $80.000. Bilal Shehu, William Argeros, Edi Rama. 2 prej tyre janë tashmë të dënuar nga drejtësia amerikane. I treti, Edi Rama, vijon të jetë mbi ligjin. Sipas Partisë Demokratike, ishte kryeministri Edi Rama i cili ushtroi presion mbi prokurorin për të mbajtur në akuzë për 2 vjet me radhë liderin e opozitës për çështjen e kontratave të lobimit. Viti që lan pas shënoi një rënje të aksidenteve rrugore, por nga ana tjetër ato sollën një rritje të numrit të viktimave. Instituti i Statistikave bën të ditur se në 2019 ka ndodhur gjithsej 1498 aksidente, ose 220 më pak se viti 2018, por pavarësisht kësaj rënjeje, numri i viktimave është rritur me 14. Më konkretisht në vitin 2019 ka ndruar jetë 227 persona, nga 213 që është kjo shifër në vitin paraardhës. Tirana ndërkohë mban numrin më të lartë të aksidenteve. Shkaku kryesor ka qenë mos respektimi i rregullave të qarkullimit rrugor nga drejtuesit e mjeteve, ndërsa fajtor në 14% të rasteve janë edhe këmbësorët. Tatimorët kanë zbuluar deri më tani rreth 20.000 punonjës që nuk deklarojnë pagat reale. Ky problem sipas administratës është i përhapur në shumë profesione, ndaj ka shtuar kontrollet në bizneset private. Mosdeklarimi real i pagave nga ana e punëdhënësve është një nga problemet më të mpreta që cënon direkt qytetarin në të ardhmen. Administrata tatimore ka evidentuar 20.000 punonjës pagat e të cilëve nuk janë të deklaruara sakt në tatime. Bëhet fjalë për rreth 20 lloje profesionesh ku përfshihen kuzhinier, inxhinier, arkitekt e të tjerë. Drejtoria e tatimeve Belinda Ibrahimaj teksa inspektoi një subjekt privat, tha se po sensibilizon bizneset nëpërmjet informimit për reduktimin e këtij fenomeni. 14.000 biznese që janë kontaktuar, 30% e tyre kanë reaguar pozitivisht duke arritur pagat e punonjësve me mbi 50%. Ndërkohë që për ato subjekte të cilët nuk kanë deklaruar, do të bëjmë kontrolle dhe pjesë të tyre të cilët janë me risk më të lartë do të shkojnë për heti. Qëllimi kryesor i administratës është që të nxjisë bizneset që të vetë deklarojnë.
Tatimet kanë tentuar disa herë ta luftojnë këtë dukuri. Ish-ministri Financave Rit Van Bode vendosi dhe paga reference për sektor të caktuar të ekonomisë, por në vitin 2012 ky vendim u anullua pasi binte ndesh me parimet e Bashkimit Evropian, pasi konsiderohet si një dhunim i të drejtës së tregut të lirë. Shqipëria ka sot nivelin më të ulët në raport me prodhimin e brendshëm bruto në mbledhjen e të ardhurave nga sigurimet shoqërore dhe ato shëndetësore. Një komitet ndërshtetror mes Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut do të koordinojë punën për mbrojtjen e liçenit të Ohrit. Ky organizim do të merret me zbatimin e detyrave të lëna nga UNESCO. Është krijuar në Ohër Komiteti Ndërshtetëror midis Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë për liçenin. Përmes kësaj strukture dy vendet do të administrojnë së bashku të gjitha aktivitetet në lidhje me rekomandimet e UNESCO-s për liçenin e Ohrit. Vendimi do të përfshijë menaxhimin me konsensus të gjithë trashëgimisë kulturore e natyrore të kësaj zone të mbrojtur. Ministri i Diasporës së Maqedonisë së Veriut, Edmond Andemi dhe kryebashkiaku i Progredesit, Lir Xhangolli, deklaruan se secili prej vendeve do të përmbushë në mënyrë rigoroze të gjitha detyrat e lëna nga UNESCO. Secili prej institucioneve ka obligime dhe detyra që duhet të përmbush në përputhje me obligimet e vendosura prej UNESCO. Çdo qeveri duhet të marrë masa të tjera shtesë për përmbushjen e tyre, sidoqoftë aktivitetet në lidhje me heqjen e objekteve të paligjshme në pjesën e Maqedonisë së Veriut janë ende në pritje. Objektivat e tij janë të përbashkëta për të dy anët, si për Progredesin ashtu edhe për Ohrin. Ne do punojmë fort që objektivat apo detyrat që do dalin nga ky komitet të zbatojmë ato me projekte konkrete, sidomos në mirëmbajtjen e ujrave të bregut të liçenit, po edhe ambientit përreth qytetit Progredesit. Një vit më parë UNESCO futi në listën e mbrojtjes pjesës shqiptare të liçenit të Ohrit, ndërsa ajo maqedonase ka qenë që nga viti 1980. Në mbrojtje përfshihet jo vetëm fauna dhe flora e liçenit, e cila mbar gjellësa endemike të periudhës terciare, por edhe Gadishulli i Linit, ku gjendet një nga bazilikat më të rëndësishme të shekullit të 6. Komedia franceze Boeing duket se ka shënuar rekord vënjesh në sken plot 100 të tilla, por për kritikët kjo nuk e klasifikon domosdoshmërisht si të suksesshme. Ata kritikojnë edhe angazhimin e aktorëve në dy shfaqje njëherësh. Nga fundi i vitit 2017 deri në janarin e këtij viti, Boeing, komedia franceze në skenën shqiptare e konkretisht në atë të teatrit kombëtar eksperimental Kujtim Spajvogli, po përsërit suksesin e skenave botërore. Në optikën e kritikës, vetëm në njërin element, ato të numrit të lartë të vënies në sken, me më shumë se 100 herë. Po pse ky sukses në shifra? Është një farsë, që do të thotë është një komedi me një akt, është një komedi e lehtë, të jetë sipërfaqësore, çka do të thotë se mund të përkthitet nga spektatori shumë shpejt. Nuk është një vepër apo nuk është një shfaqje e cila e ndihmon spektatorin të thellohet, dhe aq më pak nuk ndikon në edukimin gjithëpërfshirës të tij. Komedia i përket viteve 60, Bernardi është një i pamartuar. Ai ka 3 dashnore stjuardese në të njëjtën kohë. Një ndryshim në orarin e fluturimeve që Bernardi kujdesi të rregullonte vetë, bëri që dashnorët të takoheshin në shtëpinë e tij. A përmbushi vepra në regjinë e Kiçë Londës idenë e marrëdhënies ndërgjinore? Është për të çuditëruar paksa ndërfutja e aktorëve të humorit në skenat e komedisë, sepse mendoj që janë dy gjëra krejt të ndryshme. Nuk do duhet të ishte pika e fortë e komedisë fiziku femëror apo lakuritësia e tij. Mendoj se është çoroditëse dhe e orienton publikun në një pikë të panevojshme instinktive. Për Intela Bineri nuk është në dobi të shfaqjes angazhimi disa prej aktorëve në dy shfaqje njëherësh, te Boeing në teatrin eksperimental dhe në atë kombëtar me revizorin e trupës së Durrësit. Nuk është më pastaj një prodhimtari artistike, është një punë me mëditje ku Argatit ju kërkua ka që jo vetëm të realizoj planin, por edhe të i kaloj atë. Mendoj që është vrasëse. Pa e në shkaluar kritikën, ftesa për të shkuar në teatr është eleganca tipike franceze. Ata tregues të cilët shkonin në bar kishin lidhje vetëm me autorin. 50 fotografit më të mira që tregojnë aspekte të ndryshme të ortodoksisë në Shqipëri ju prezantuan publikut në një ekspozitë veçantë. Ndërkohë fituesit e konkursit u nderuan me çmime. Ngjyrat e ortodoksisë është ekspozita ndërkombëtare me fotografi që u hap në kuadër të bashkëpunimit të Kishës Ortodokse Autoqefale Shqiptare me atë të Polonisë.
Qëllimi i kësaj ekspozite është jo vetëm promovimi i diversitetit dhe bukuria e objekteve të besimit ortodoks, por edhe vlerësimi i 50 pjesëmarrësve nga 10 vende të ndryshme të botës. Metropoliti i Elbasanit u shpreh se aktivitetet të kësaj natyre janë mjaft të rëndësishme, për aq kohë sa Shqipëria ka një trashëgimi të pasur të ortodoksisë. Nuk mund mungonte vendi ynë, Shqipëria, i cili trashëgon një traditë të madhe të ortodoksisë edhe të krishterimit njëkohësisht gjatë shekujve, kështu që ishte me vend që të organizohej edhe në vendin tonë një ekspozitë e tillë fotografike, por dedikuar, siç thamë, ortodoksisë. Ngjyrat e ortodoksisë zgjuan interesin e fotografëve të huaj. Nga 472 foto u përzgjodhen 50 më të mirat dhe fitues. Shikues nderuar, ishte gjithçka për edicionin informativ të orës 15 këtu në Vizion Plus. Bashkë kemi përfunduar këtu. Mirupafshim.